Ej, t'lutem numrin? Numrin sta jap. Jo, jo, në fakt doja numrin tim. Numrin tënd? Po, po, një numër çfarë duash? Po mirë. 066 800 6600. Ju fare, pres të marrësh. Bye. Për herë të parë, zgjidhe vetë numërin që do, shpejt dhe pa kosto. Kliku në plus.al. Plus, si që të ka ënda.